Qa është për qëllim vezër me këtë mbrojtje? Po është për qëllim që muslimani ta din se Zoti jonë të bare kjo vëtjara ja ka këput njëriut arsye dhe justifikimin me zbritjen e shpalës. Aba, kur ti vezër, mërë kështu, se shpesh e njëzë dhe këptojnë që shqibje mas i ka arë Kur'ani se s'ka ma arsye. Nëse një njëri vezër e qënë prindin shkollë, e qënë shkollë, e vesh, i jep me hamë, i thot që ku e shkolla, që ku i ki 3-4 më mësos. Apo, unë e të bijë për ditë të shkolla, për ditë bijë edhe për ditë marë. Edhe piti kur gjo nuk kërkohet pas me mësue. Apo, qka i bje largimi justifikimit, kur të ja mshele njësh? Pse? A dhash me hamër po, a dhash mu vesh po, a qovat e shkolla po, a ti dhash pësusit po, menën e ki po, kohën e ki pas po, detyra tjera s'ke pas po. Qa i dovotin? E ta në të nxere, shembulli i Zotit është më i lartë. Ta ka falë menë, synin, veshin, gojën, nuhatjen, dorën, trupin, kamë, parët ka dhanë, pasurit ka dhanë, evlat ka dhanë, ajrët ka dhanë, ka dhanë dunjanë. Këtë që të të... Ti menon se ti ka dhanë këtë që të të du, qujë se mira puna. Mira puna, nëse ti ti me e bo punën mirë. Po nuk dite, shtes kësajnë dhe zërë, shtes synit, veshit, gojës, menës, shëtë ka dhanë, të ka që për nga mbërë. Kur të mbledhët menja, pengamberi, syri, veshi, qa jetë dhe zërë? Pos këputi arsijës. A në dhe zërë, muslimani e din, se Allahu të bare kjo vëtara ka zbit shpalje. Kjo shpalje është e plot, dhe është e mjaftushme për ta njoftë të vërtetën.